Një lug ndryshoi fati në një fëmijë. Një fëmijë gjeti një lug në plehra. Kishte 3 ditë që nuk ishte ngrënë, por ishte pikërisht kjo lug që i ndryshoi fatin. Ndërsa ishte aty në rrugë me lug në dorë, përpara tij shikonte një djalë i cili hante gjellën e ngrohtë në restorant. Ndërsa djali në tavolinë hante, edhe fëmia fuste lugën në gojë. Dhe edhe pse ishte bosh, bënte sikur hante. Djali në restorant përzjente gjellën dhe mbushte gojën. Edhe fëmia përzjente hiçin, por mbushte gojën me ajër. Fëmia kishte 2 muaj larg familjes dhe askush s'dinte gjë për të. Ky është Bangladeshi dhe fëmia gjendet 1600 km larg shtëpisë. Quhet Saro, e teksa ecën në rrugë pa rrugë, mendon se shtëpia e tij mund të jetë në fund të kurudhës. Por ai akoma nuk e di se fia e jetës u kaput dhe se tani duhet të mbijetojë i vetëm. Një ditë një grua e ndaloi dhe ai i tregoi se çfarë kishte ndodhur. Gruaja e mori në shtëpi, i dha diçka për të ngrënë dhe i tha se një burr i sjellshëm po vinte ta merrte për ta çuar tek e ëma. Gruaja e lau, madje e mbajti edhe në krah kur e zuri gjumi. Por të nesërmen u shfaq një burr i dyshimt, që çuditërisht ekzaminoi trupin e Saros dhe tha se trupi i tij ishte ai që i nevojitej. Saro kuptoi se diçka nuk shkonte dhe iku fshehur azi. Dhe shkoi jashtë atje te restoranti me shpresë që të hante diçka. Por aty takoi sërish djalin dhe kësaj radhe ai u mundua t'i fliste voglushit, veçse nuk e kuptonte se çfarë po fliste, sepse nuk flisnin të njëjtën gjuhë. E vetmja fjalë që kuptoi ishte fjala nën. E kështu i riu e çoi Saro në polici. Këta raportuan zhdukjen, por askush s'erdhi ta merrte fëmijën. E kështu u detyruan ta fusnin në një jetimore. Në jetimore Saro ishte i mbrojtur, por sidoqoftë kjo ishte një liri e kufizuar. Fatmirësisht një çift australian kërkoi ta birësonte, por Saro shkoi më një herë tek drejtoresha duke qarë dhe e pyeti nëse kishin kërkuar nënën e tij. Drejtoresha me lot në sy i tha se kishin bërë të pamundurën, por askush nuk u prezantua, duke shtuar se jetimoria është plot me fëmijë, ku që të gjithë kërkojnë nënat e tyre. Ndaj, ajo i sugjeroi që do ishte mirë të shkonte të jetonte me çiftin australian, dhe kështu ndodhi. Sot Saro është 42 vjeç dhe pas 25 vitesh gjeti nënën e tij. Por tashmë çdo gjë kishte humbur, sepse ai Saro i vogël nuk ishte më. Kjo është një histori e vërtet, një nga miliona që ndodhin çdo ditë. Tregtia e fëmijëve ka qenë gjithmonë një problem madhor. Në Bangladesh akoma më keq. E dini se sa fëmijë zhduken në botë? Informohuni, por mbahuni fort e mos u dridhni, sepse kur të ndërgjegjësoheni, do kuptoni se këto copëza informacionesh janë si ato pikat e ujit jetike në shkretëtirë, sepse nuk ka falje për mëkatet që njeriu i pështirë i ka bërë këtij planeti.